Jemi në rubrikën opinion, tani me mua në studio është ish deputeti i Partisë Demokratike Klevis Balli. Ju përshëndetje, mirëserdha sërish në studion e lajmeve Klevis. Përshëndetje. Do doja ta nisim diskutimin ton duke marrë shkas edhe nga tryeza që është organizuar sot nga Partia Demokratike me gazetarë dhe jo vetëm lidhje me paketën anti-shpifje, po së pari dua një mendim nga ana juaj si e vlerësoni ju lirinë e shtypit në vend në ditën e sotme. E para, ajo nuk është një paketë anti-shpifje, po ajo është dekretimi i diktaturës të narkoshtetit të instaluar nga Escobar i Ballkanit, Edvin Rama. Nuk ka asnjë pikë dyshimi për këtë çështje pasi nuk ka ngelur institucion kombëtar dhe ndërkombëtar pa shpjeguar që kjo është në shkelje flagrante të ligje kombëtare dhe drejtave ndërkombëtare që janë në të gjithë botën. Arsyeja është shumë e thjeshtë. Marrin parasysh skandalin e UNAZ-s, doli në një media. Ka qenë një problem, është një problem ende në vazhdim i qeverisë shqiptare. Të marrim skandalet të tjera si Milot Baldren, të marrim skandalin e vjedhjes votës, ato dhjetra video fotografi ku shpërndaheshe mjeli me furgonat që kishin të shkruajtur si për rilindje. Të gjitha skandalet e qeverisë, duhet thënë që media, me të gjithë problematikat e saj të kënaqshme për dikë dhe të pakënaqshme për dikë tjetër, do të kishin qenë të pamundura që qytetarët të ishin të informuar për këto skandale. Do të kishte qenë e pamundur që çdo qytetar shqiptar sot ta di që Kajmaku ka ikur në drejtim paditur, ai i cili Edi Rama e quante që s'ka asnjë lidhje me botën e krimit. Kjo është shpifje. Për këtë shpifje mund të çojmë në burg Edi Ramën. Siç mund ta çojmë në burg për atë 300 mijë vende pune. Siç mund ta çojmë në burg për atë që u hapën negociatat. Ajo është shpifje, sa ende sot janë hapur. Pra paketa antishpifje ka vetëm një mision, të ndaloj me ligj të drejtën gazetarëve të ushtrojnë punën e tyre të nderuar që është në gjithë botën, por në Shqipëri edhe më e nderuar sepse këtu kërcënohen edhe nga krimi bandat. Kemi parë gazetarë të cilët janë dhunuar. Kemi parë gazetarë të cilët i zhgjuajtur me automatik në shtëpinë e tyre. Kemi parë gazetarë që janë rrahur. Pa, ju kuptova, po do doja një përgjigje për pyetjen që ju bëra. Si e vlerësoni lirinë e shtypit në ditët e sotme? Edhe a do të bëni ju një krahasim me vitet më parë, si ka qenë, si është, si e keni bërë këtë lloj analize? Absolutisht ka një censur të artikulimeve opozitare nëpër media dhe kjo vjen edhe nëpërmjet presionit që i bëhet mediave të ndryshme dhe gazetarëve. Nga kush? Nga qeveria. Politika? Nga qeveria. Nuk flasim nga politika sepse është një dëshirë e madhe që thua se këtë problem e ka politika. Nuk është politika, është Edi Rama. Nuk po e bën politika paketën antishpifje, po e bën Edi Rama. Është Edi Rama që i urren çdo gazetar të mundshëm që i bën një pyetje për cilën ai s'ka asnjë përgjigje. Ai urren çdo gazetar që e pyet pse vure Kajmakun, ai urren çdo gazetar që e pyet ku i ke fondin e emergjencave. Dhe për këtë arsye, ai kërkon tani ti mbylli të gjitha mediat, ti mbylli gojën gazetarëve dhe informacionin qytetarët ta marrin nga RTV-ja, që është burimi i gjitha shpifjeve qeveritare në mbar vendin, qoftë nga 300 mijë vende pune, qoftë me Kajmakun, qoftë me atë që u hapën negociatat. Ai e shef RTV-n si zërin e së vërtetës dhe i thot mediave qoftë nga News 24, tek Ora News, tek çdo televizion tjetër, thotë që këta shpifin dhe hajde t'i fusim burg. Dhe në mënyrën më të paftyrë, ai shfrytëzoi një fatkeqësi natyrore që preku çdo qytetar shqiptar, shfrytëzoi viktimat që ndodhen në tërmet, vetëm dhe vetëm për të shpallur luftë mediave të cilat po bënin transparencë. Pse e shfrytëzoi? Në shkupin. Shfrytëzoi sepse ai gjatë asaj kohe në vend të merreshe me qytetarët, u mor të mbyllte media. U mor duke mbyllur Bryli Broadway. U mor duke mbyllur Jeta është qef për media, portal. Portal kanë gazetarë ata. Kanë gazetarë dhe mua mund mos pëlqej çfarë thotë. Ju thoni ndërkohë që portalet asnjëherë nuk publikojnë një fake news, asnjëherë nuk ndodh kjo. Po nuk thashë nuk publikojnë, dhe në çdo vend botës janë ato pa. Që nuk publikojnë, pa se ka për fake newsin, se fake news ishte paketa antishpifje. Fal. Fake news ishte mos që negociatat janë hapur. Do ta arrestoj veten e vet kë? Që doli te RTV-ja dhe e tha? Gazetarët e vet do ja arrestoj kë deputetët e vet që dolën dhe tha që e kemi janë hapur negociatat? Olta Gjaçkën,
do ta arrestoj kë, që tha, jemi më të përgatitur se kur në rase emergjenca dhe ja ku jemi sot, të shkon burga e zonja, se ka marrë informacion zyrtar. Mirë, çfarë masash duheshin marrë në gjykimin tuaj për shpifjet apo fake newset në vend? Çfarë lloj mase do të sugjeronit ju? Në qoftë në ato nëse juve ju shqetësojnë fake newset. Më fal, ato i ka marrë parasysh çdo lloj ligji i mundshëm, qoftë në Shqipëri, në Europë dhe në gjithë botën. Paketa anti-shpifje e tij nuk ka të bëjë me thjesht me lajmin, ka të bëjë me konsolidimin e diktaturës në Shqipëri, me konsolidimin e pushtetit të tij. Kapi prokurorin, kapi gjykatën, tani e bezdisin gazetarët, të cilët dalin dhe flasin atje në për emisione, e bezdisin gazetarët që i bëjnë pyetje dhe i bëjnë opozitë qeverisë, siç është mëse normale në çdo vend botës, përgjithsisht ka një tendencë që shtypi është gjithmonë në opozit me qeverinë, për shkak se edhe vetë përbën më shumë lajm kur përballesh me qeverinë dhe i kërkon llogari qeverisë, siç ndodh në gjithë botën. Për këtë arsye ai kërkon tani më që të mbylli gojën çdo kujt. Të njëjtën gjë bënte në parlament me opozitën dhe ishte një nga arsyet pse ne dolëm. Nuk lejoheshet të fliste opozita, nuk i jepeshe e drejta fjalës, nuk mos t'i harrojmë këto. Mos të harrojmë se si nuk lejon as të vetët të deputetët e vetë, ministrat e vetë që të takohen me njerëz publik të cilët njëhen për mendimet e tyre kundra qeverisë. Të njëjtën gjë ka me median, edhe një herë përsëris. Paketa antishpifje është dekretimi i diktaturës të narkoshtetit. Nuk kemi të bëjmë këtu me asnjë vijë logjike dhe është një akt i turpshëm që kjo ndodh në një moment kur Shqipëria drejton OSBE-n, e cila shtyllë kryesore ka të drejtën dhe lirinë e shtypit. A jeni kohë? Më thoni ju, më falë, me qofë se ky njeri, i shpal të luftë të hapur, i mbyll gojën gazetarve, sa familje ka ndihmuar emisionin që ju keni këtu me bashkimin në mëngjes, që marrin telefon dhe kërkojnë ndihmë, që bëhen transparente ato, dhe pasi bëhen transparenca atyre problemeve, qeveria e ka problem sepse ka dalur në për media dhe shkon dhe ja zgjidh hallin, sepse doli në media, apo në për televizionet të tjera të cilat ka emisionet të ngjashme, sa e sa familje, të gjitha ato familje nuk do të ketë më mundësin, sa e sa familje gjatë saj kohë, gazetarë të terrenit të nderuar, që kanë sakrifikuar, nuk janë takuar me familjet e tyre, dhe kam ndenjur 24 orë, 24 duke shkuar në çdo fshat mundshëm për të bërë transparencë se si ata banorë ishin lënë pas dore. Dhe qeveria fal atyre mediave shkoi atje se RTV-ja nuk lëviz për të marrë informacione, RTV-ja lëviz ku lëviz Edi Rama. Dhe fal transparencës që kanë bërë ato gazetarë, shumë probleme, shumë shqetësime janë zgjidhur dhe do të zgjidhen prapë. Dhe më vonë, sepse është pushteti i katërt. Por mua më duhet i bëj një thirrje dhe gazetarëve. Mos të rinë dhe të presin që gjithkusht të bëjnë punën apo luftën për ta. Besoj që keni nuk ndodhi në tryezën që organizuan. Keni një pushtet, pushteti i katërt është edhe më i madh se thjesht një tryezë. Në qoftë se ai po sulmon shtypin e lirë, shtypi i lirë ta bojkotoj. Edi Rama dhe çdo politikan pa shtypin e lirë, pa median, pa dal aty është hiç. Ta bojkotojnë. Ky është sugjerimi juaj. Pra gazetarët do të bojkotojnë ministrin Rama. Edi Rama i ka shpallur, Edi Rama me pushtetin e tij të inkriminuar i ka shpallur luftë shtypi të lirë, shtypi i lirë ta çon aty në vendin e ka gjithë pushtetin. Si do ta pengoni kalimin parlament të kësaj pakete, formësimin në ligj pra të paketës anti-shpifje? Jeni koordinuar për shembull me opozitën parlamentare e cila sot përmes Rudina Ajdarit deklaroj se në këtë paket për më tepër nuk janë marrë parasysh sugjerimet e OSBE-s. Mendoj që ne ishim më së qartë nëpërmjet liderit të opozitës bashkuar për qendrimin tonë dhe hapat që ne do të ndërmarrim. Nëse do të vinit në pushtet. Dhe hapat që ne ndërmarrim edhe sot, se ne edhe pavarësisht. Si do ta pengoni? Ne edhe pavarësisht se si jemi në pushtet, Kajmakun e hoqëm, Tahirin e hoqëm, Fatmir Xhafën e hoqëm, ne kemi heqë gjysmën e qeverisë. Tani ka ngelur dhe ky do e heqim edhe këtë gjithë bashkë, por mos të vazhdojmë me lojën e preferuar të Edi Ramës, që pyetet opozita si do ta bëni ju dhe opozita pyet gazetarët si do ta bëni ju, por të pyesim tani mos se si do ja bëjmë ne, sepse kjo qeveri nuk është një qeveri që sjell keq thjesht vetëm ndaj opozitës, po sjell keq ndaj shtypit të lirë, sjell keq ndaj drejtësisë, sjell keq ndaj qytetarëve. Dhe media e lirë, shtypi i lirë nuk është interesi i opozitës apo i gazetarëve, është interesi i qytetarëve. Dhe të gjithë ata qytetarë, të cilët të paktën një herë në jetën e tyre kanë marrë një herë në telefon, qoftë tek
emisionin mëngjesit me Tech News 24 me zotin Bashkim, qoftë në për emisionet tjera Tech Ora News dhe të gjithë televizionet e tjera që kanë marrë telefon dhe është zgjidhur halli, sot duhet i dalin në mbrojtje gazetarëve. Nuk mundet që ne të vazhdojmë dhe të bëjmë beteja të veçuara me diramë, nga qytetarët ngrihen në protestë, po ashtu të ndin që po kërkoni dhe nga gazetarët. Kjo është kërkesa juaj. Unë ajo çfarë do të bëni dhe nuk është pyetja e diramës, është pyetja imja. Jo, ajo çfarë po them unë është kjo që nuk është çështja më se çfarë do bëjnë gazetarët apo çfarë do bëj opozita. Çështja këtu është çfarë do bëjmë të gjithë së bashku, sepse narkoshteti na prek të gjithëve. Narkoshteti prek qytetarin, prek gazetarin. Si do ta pengoni kalimin e paketës në parlament, se po shkojnë parlament dhe u miratua është ligj, nuk e pengoni dot më pastaj zbatimin e saj. Si, cili është plani juaj për ta penguar? Pra kjo është pyetja. Thash edhe një herë, mendoj që ne ishim tetë të qartë në propozimin ton. Ne në moment që jemi në qeveri, një paket të tillë ne do ta zhbëjmë. Si do ta ndalojmë, si do ta ndalojmë ne sot? Po. Një tjetër pyetje mund t'ju bëj unë juve. Prandaj them, si do ta ndalojmë ne të gjithë së bashku? Kjo është çelësi, sepse Edi Rama nuk është fatkeqësi për gazetarët, për shtypin e lirë, për opozitën. Ky është fatkeqësi kombëtare. Ky është fatkeqësi për çdo qytetar. Dhe kjo mjafton të shofësh se ku ka mbetur Shqipëria sot, se si nuk i hapen negociatat në 6 vite, mjafton të shohësh se si qindra mijëra familje jetojnë në varfëri ekstreme, gati në çdo qytet të Shqipërisë. Dhe të gjitha të pushtet që këy ka mbledhur dhe ka bler dhe ka marrë me dhun, me votime moniste, me bandit, me kriminel, këy sot po vazhdon ende punën e tij për konsolidimin e diktaturës, duke e dekretuar atë me çfarë? Me atë që këy e quan paketa antishpifjes. Dhe këtë e quan njeriu që shpifi botërisht në Shqipëri, në Europë dhe mbar botën, që këtij ishin hapur negociatat. Me qartë. Duke qenë se nuk kemi shumë kohë, dua të ndalemi pak edhe tek çështja e menaxhimit të situatës pas tërmetit. Klevis, kryeministri ka kërkuar ta shtymë disa muaj gjendjen e jashtëzakonshme, kanë përshtypjen për t'i dhënë më shumë kohë të gjithë grupeve që po punojnë për të rimëkëmbur lagjet dhe goditura edhe për të riintegruar njerëzit e prekur keqazi nga tërmeti 26 nëntorit. Ju në ç'mënyrë po kontriboni për mënyrën për menaxhimin e kësaj situate? Unë bashkë me banorët të UNAZ-ës kemi 130 persona, përfshi 30 fëmijë, 9 prej cilëve janë të smurë te godina Egi Center, pa? Që është tek UNAZ-a, të cilën korrupsioni kërkon ta shëmbi. Erdhën njerëz aty u strehuan apo? Janë 130 persona, të cilët janë strehuar aty, për cilët kujdesemi për tre vaktet, për lodrat, për gjithçka të bëhet. Atë punë kanë bërë për hirë zvërtetës banorët e UNAZ-ës së re. Disa prej tyre janë shembull shtëpi, ata ndjejnë më shumë se askush dhimbjen se çdo të të prishet shtëpia, atyre ka shëmbur korrupsioni, jo tërmeti, dhe ato shtëpi të tjera të cilat korrupsioni i Edi Ramës kërkon të shëmbi, sot po mbajnë aty qytetar të prekur. Sa është numri i qytetarëve? 130 persona janë deri aktualisht. Deri ku do të qëndrojnë aty ata? Dhe çfarë do të bëjnë më pas? Deri në momentin që ti jepet zgjidhje, por më lejoni të theksoj. Janë pjesë bonusit të aty doja dilja, asnjë qeveritar, zyrtar nuk ka ardhur ti takoj qoftë edhe 1 minutë. Asnjë person, pavarësisht se bashkia është vetëm 2 kilometra larg asaj godine, nuk ka çuar qoftë një patate, një banane, një ndim sado të vogël për ata qytetar atje. Dhe fakt është që ky është rasti gati në të gjithë Shqipërinë. Janë të gjithë nga Tirana apo jo? Jo, janë nga vende të ndryshme. Nga zonat e goditura. Mamursi ka nga Zallbastari, ka nga Durrësi, ka nga Laçi, ka nga zona të ndryshme. Nga Tirana ka, sepse edhe në disa godina në Tiranë është vendosur. Ka edhe nga Tirana dhe do të bëjmë publike të gjithë listën e atyre qytetarëve që janë momentalisht aty, por është e çuditshme që bashkia 2 kilometra larg nuk sjell dot asnjë ndihmë atje. Është e çuditshme që kjo bashki që gjen 2.6 milion euro Erion Veliaj për 400 pemë nuk gjen dot para për të sjellur ndihmë, po shkon dhe nxjerr atje 80.000 euro për tërmetin, kurse për 400 pemë të fushës gjen 2.6 milion euro. Është e çuditshme që një drejtor, një ministër, një zëvendësministër, një deputet, deputeti zonës mos të vijë dhe mos të shkeli 1 minutë në atë zonë ku ata banorë po bëjnë heroizëm. Për mos folur kam qenë në Kurbin, në Laç, ku është një gjendje absolutisht e skëtërshme, ku nuk ka asnjë informacion, ku qytetarëve i vinë njerëz pa dokumenta, pa letra dhe i thonë dilni nga shtëpia dhe futuni në shtëpi,
që është dhe një nga arsyet që pse patëm më shumë viktima, mos harrojmë ai ishte një krim shtetëror, ato banesa ishin shpallur të pabanueshme dhe nuk duhet ishin lejuar ata qytetarë që trinin aty, dhe kjo është përgjegjësi direkte e qeverisë. E dyta që është më e rëndësishme, un kam një pyetje, ta pyesim pa Kolta Gjaçkën. Ku ishte ajo goca që doli dhe tha që këtu kemi sa të përgatitur jemi sot, s'kemi qenë kur për raste të fatkeqësive natyrore? Ku ishte ajo ministrja e cila na mbajti një muaj aty për show, aviona, helikoptera, motora, makina në panajir të Ministrisë së Mbrojtjes? Ku ishin ato makineri atë ditë që ndodhi fatkeqësia? Po na iku ajo goca e fortë që kishte edhe këtë panajirin, që kishte gjithë këto mjetat, dhe na doli një goca aty që na qante. S'kishte nevojë për çat njerëj aty, kishte nevojë për punë, kishte nevojë ti përgjigjesh shqiptarëve, kishte nevojë ti përgjigjesh fatkeqësisë. Absolutisht asnjë punë nuk është bërë. Është dashur të vi nga Kosova në Shqipëri instancat shtetërore të Kosovës për të cilur qoftë edhe qenë edhe mjetet e punës për të shpëtuar ata qytetarë. Kur qeveria ishte këtu, kjo qeveria që na del neve në propagandë gjithë ditën 24 orë, dhe po mos ishte për rrugën Durrës Kukës, për sa kohë do të vinte Kosova këtu për të ndihmuar shqiptarët? Fal asaj rruge, erdhën këtu atë rrugë që ky takson. Atë rrugë që ky takson, e taksoi edhe kur sillni ndihmë, edhe kur sillni ndihmë. Deri këtu arrin babzia tyre dhe nuk ka gjasa që të ndryshojë, sepse që nga momenti që ti ia var mëlçit në qafë ujkut Arben Ahmetaj, ia var mëlçit në qafë ujkut, i përgjegjësi për ekonominë, për varfërimin e qytetarëve shqiptarë në këto 7 vite si ministër ekonomisë dhe financave, ti shkon i jep atij buxhetin për ndihmë për fatkeqësi natyrore. Pse e bën atë? Sepse këta s'kan plan për të rregulluar, por kanë plan për të vjedhur. Dhe kur ke plan për të vjedhur, nuk ka ministër më të shkëlqyer se Arben Ahmetaj. Qofse ke plan për të vjedhur, nuk ka ministër më të shkëlqyer se Arben Ahmetaj. Dhe më lejoni t'ju them këtë, kemi sot që po mbahen rrogat e mjekëve, po mbahen rrogat e mësuesve, po mbahen rrogat e policëve për t'i ardhur ndihmë qytetarëve, që në plan të parë mund duket si diçka e ndershme dhe mirë, por rrogat janë 500.000 lekë. Rrogat janë 400.000 lekë. Dhe ti mbash gjysmën e rrogës e lëm me 200.000 lekë dhe ajo bëhet për ndihmë vetë e para. Si po mbahet? Po, janë mbajtur e personave në fjalë. Janë mbajtur rrogat me urdhër janë mbajtur rrogat e mirë. Se kush ka dashur t'i japë kontributë e jep dhe kaq. Janë mbajtur rrogat me urdhër të Edi Ramës. Janë mbajtur rrogat mjekëve, të mësuesve dhe të policisë shtetit, të cilët kanë rrogat më të ulta të rajonit. Por pse japin urdhër këto për të mbajtur rrogat dhe nuk japin urdhër që oligarkët, cilët kanë marrë 200 milion euro koncesione, 100 milion euro të atij koncesionit shkoi aty. Dhe ai 40 milion euro shi atje për një projekt që s'ekziston, që shëm shtëpiat e qytetarëve ku po rrin ata banor të prekur nga tërmeti, ato 40 milion euro të shkojnë atje tek Egi Center për ndihmë ndaj qytetarëve, apo në Laç, në Kurbin. Të shkojnë atje. Pse nuk japin urdhër këta për oligarkët që marrin 2.6 milion euro fusha SHPK për pen? Ato nga 2.6 milion e ti marrin 1 milion, po 1.6 i shkojnë këtyre qytetarëve, po shkojnë dhe ja marrin mjekëve dhe mësuesve. Dhe duhet thënë dhe duhet përsëritur disa herë, ne ishim dëshmitar të një tragjedie, të një dhimbje të madhe që pllakosi të gjithë qytetarët shqiptar, dhe njëkohësisht ishim dëshmitar të një heroizmi të jashtëzakonshëm të atyre mjekëve, të atyre policëve që shkuan atje, të atyre mësuesve qytetarëve thjesht të cilët shkuan atje. Dhe është fakt konkret që për shkak të asaj solidarizimi të jashtëzakonshëm dhe të paprecedent në Shqipëri dhe në mbarë Europën, të qytetarëve shqiptar fakton që Shqipëria ka shpresë për të bërë një vend si që ka hije, si që është Italia, si që është Gjermania, sepse kemi një popull i cili solidarizohet me problemet e njëri tjetrit, që u përgjigj në një mënyrë të jashtëzakonshme, dhe kemi qenë dëshmitar të këtij heroizmi të jashtëzakonshëm, po këtij populli nuk i takojnë përbinça të tillë të cilët bëjnë plan për të vjedhur ndihmat, përbinça të tillë të cilët bëjnë plane vetëm për propagandë. Shkon dhe del sot, bën filma 16 minuta kryeministri për dërguar një fëmijë në shkollë për të zhvendosur vëmendjen nga qindra fëmijë që janë sot atje tek Egi Center. Ata fëmijë kanë fluturuar nga një lartësie madhe për të shpëtuar tërmetin. Patjetër, dhe ky i përdor për propagandë, ndërkohë që duhet i gjendet aty, jo vetëm aty, por çdo që janë gjallë këtë vit. Patjetër që është gjë e mirë, kush tha që është gjë e mirë? Por duhet i përgjigjesh, ti nuk je kryeministri i një personi, je kryeministri i një shteti. Sa fëmijë të tjerë janë të cilët ky as nuk i ka parë, as nuk i njeh?
Dhe nuk pëj them asit shkoj, po t'i përgjigjen instancat shtetërore. T'i përgjigjen instancat shtetërore. Qëfar kujtoni se nuk ka fëmin laq? Qëfar kujtoni se s'ka fëmin mamuras? S'ka fëmin të kegi center? Në të cilin vënd këj kalon 4 herë në dit. Kalon 4 herë në dit. Nuk ka fëmin aty? Ka fëmin 2 muajsh, 6 muajsh, 1 vjeç, 2 vjeç. Merët gjithë ditën me propagandë dhe përshfrytëzon këtë fatkeqësi vetëm dhe vetëm për propagandë. Më thoni ju ku është ndryshimi i zgjedhjeve i fushatës elektorale të Diramës? A nuk dilte të bënte batuta me poture në të gjithë Shqipërinë? Çfarë po bën sot ndryshe? A nuk po bën të njëjtën gjë? Tallët me fatkeqësinë që i kanë bërë sepse nuk ka ndjeshmëri njerëzore. E qartë. Pra, ju thoni që ka një keq menaxhim të situatës nga kryeministri. Nuk them që ka një keq menaxhim të situatës. Unë thash që ka një krim që është bërë nga shteti dhe po vazhdon të bëhet. Dhe po e paralajmëroj që parat po vidhen. Dhe është një nga arsyet pse. Kush para? Parat e donatorëve? Parat do vidhen, sepse ka dhënë. Po kush pra, cilat para? Se ka... po jepen donacione. Shifrat nuk dalin pikërisht për këtë arsye. Ju keni një shtet të tërë i cili nuk jep një shifër eksakte. Sa është dëmi? Ku është dëmi më i madh? Sa është shifra që duhet për ta rregulluar? Sa është shifra që këta kanë? Sa është shifra që do të merret borxh? Nuk keni asnjë informacion. Sepse plani është për të vjedhur, jo për të rregulluar, jo për të rindërtuar jetën e qytetarëve shqiptarë, se nuk është që do komitetit që ta kontrollonit edhe ju vetë situatën. Urdhro? Se nuk shkuat tek tryeza e komitetit që ta kontrollonit vetë ju situatën. Më duket se ne dham propozime shumë të qarta. Nga terreni dha Klevis, nuk i dhat në tryezë. Më fal, Klevis Balliu nuk është as ministër, nuk është as drejtor, nuk është emëruar as drejtor i emergjencave me asnjë vend. Unë s'kam asnjë punë. Ministri bëri kërkesë Lulzim Bashës, kryetari i Partisë Demokratike, që ishte atje. Lulzim Basha i dha 4 propozimet, nga terreni pra ja dha. Ja ti ndjeki ato propozime, ti zbatoj siç duhet për të zbatuar. Nëse nuk i bën dot, ta hapi kranë dhe t'iki. Po ky e di që nuk i bën dot. As nuk do t'i bëj, sepse plani i tij nuk është rindërtimi, por është vjedhja dhe vetëm vjedhja. Që në momentin që ky njeri cakton Arben Ametajn për të marrë me këtë çështje, është njësoj t'i varësh mërçit në qafë, ujkut dhe kaq. Nëse duam të shpëtojmë Shqipërinë, nëse duam të ndihmojmë qytetarët shqiptar, ka vetëm një zgjidhje, dhe ajo është të largosh Edi Ramën. E qartë. Faleminderit që ishit me mua në studio. Faleminderit juve. Shkojmë në një hapësirë publicitare dhe rikthehemi pas pak me tjera lajme.